E mjedhim me duhan. Me duhan kena le, me duhan jena rrit, me duhan jena fiju, me duhan jena martu, me duhan desin. Ndërkohë që po bëhet gati për të mbjellë fidanet e rinj të duhanit, në magazinat e tij prodhimi dy viteve të fundit i ka mbetur stok. Ndocskola 70 vjeç nga fshati Gajtani Guri të Zi ka të mbjellë me duhan 4 dynëm tok, e cila nuk prodhon asgjë tjetër përveç kësaj kulture, dhe kjo është e vetmja mënyrë për të siguruar jetesën. Un kam rreth 4 dynëm tok mjellën me duhan. Tregtimi i duhanit është i vështirë. Pse? Me shku, e prodhove, tona me shku, ka shku 60.000 lek 50 kile dap, e plus plehnat kemike, puna e dhe puna, ka shtë e vështirë se nuk i fiton ata lek. Ashtë e vështirë, ashtë po shkeqa me bo tjetër, kështu është veni. Kështu është veni, këtu zona jonë bo mas me pas ujë, që ujë për fatë kënë fuët të tonë, nuk ke që me bëndë. Të është me ikë, por ujë bënë jetën e bënë lekun e tona prej ujët, se mas me pas ujë, që ke me bëhem, ja nuk të rritët. Një zonë tradicionalisht e njohur për kultivimin e duhanit, në Gurë të Zi, është edhe pika grumbullimit dhe përpunimit, ndodhë si thot se çmimi që e merë fabrika është qesharak dhe për këtë mali i kam betur stok. Zona ju në problem duhan të mirë shumë, me shku, me eshit, nuk ta blenë kush i kile. Unë e të rektoj privatisht. Kaj herë e kam qu të fabrika, para dy vjetëve e kam qu të fabrika, vjetës e si mjetë e kam tonë serë, ku me e qu. Po zëtë një 5-6 tala ma shumë. A kam betë stok? Po. Ku me e që? 1 kg duhan si mas cilësis, me keni mirë 10.000 lek, 1 kile. Ose në ishkon 5-6. Gurizi vetëm 6 km larkë Shkodrës njihet si zona cila prodhon duhanin që me dekada, dhe kjo kulturë është e vetmja me të cilët fermerët e fshatrave të kësaj njësie mund të jetojnë, ndërsa familjet e përcjellin brez pas brezi këtë kulturë.